lajmërimi, lajmërimi, ë, i dikujt që ato për hir të Allahut. Thuaj por thuaj. Ç'a hum? Ndoshta ti nuk ke ndonjë vend tek ky person. Amë në momentin që ti thon du për hir të Allahut. Edhe ai do të marrë në konsiderat. Erdhi një burrë tek pejgamberi sa thënë, o pejgamberi i Zotit, un filon tha du fort shumë. I tha pejgamberi, ai ke thon? Tha jo, po shko pra thuaj tha. Shko thuaj që du për hir të Allahut. Përfitoj dhe nga rast, ju du për hir të Allahut gjithë dhe pa preshtin, për Zotin. Fallahi billahi, për Zotin. Ju du për hir të Allahut gjithë dhe. Të vazhdojmë hadithin pra, tham hadithit. Allah ju dashtë, Allah ju shumë leftë. Ya Rabbi salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli alaihi wa sallim, Ya Rabbi salli على محمد يا ربي صل عليه وسلم محمد يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم محمد